Indeed. Indeed. Shumë nderuar zonja Rugova, nderuar familjar të president Rugova, dashur Lumir, dear Prime Minister Dalema, dear Monsignor Palja, dhe do ma lejoni këtë shumë i dashurim me ku imi kore shumë të vjetra Lutfi Aziri. Të nderuar miq, ju falenderoj për ftesën dhe mundësinë e mirëseardhur për të ndarë me ju një opinion mbi njeriu që e ka shënuar historinë e shqiptarëve me një gjurm sa të rrallë, aq të domosdoshme, sinteze pashoqe mes revolucionarit me urtësinë e bushtetasit dhe bushtetasit me idealizmin e revolucionarit. Ibrahim Rugova, ati themelues i Kosovës së lirë, të pavarur dhe demokratike, ishte një shqiptar si i dal nga brinjët malore të historisë sonë. Një intelektual si i nxjerrë nga koleksioni i portreteve të periudës romantike. Një politikan si i rraur me vajin dhe me uthullën e odës patriarkale, një udhëheqës si i krijuar për të mos u futur dot në asnjë kornizë të gatshme, një figurë që edhe sot e gjithë ditën është tejet e vështirë ta përmbledhësh si një tërë pa i hyrë në hak harmonisë mes pjesëve. Ai ishte edhe mbetet më atipiku i politikanëve shqiptar. I papërsëritshëm, i paimitueshëm, i pashpjegueshëm do të deri në fund me mënyrën dhe për mënyrën se si arriti që imponoi njerëzve rrugën e ujit rrjedhshëm që duket sikur rrin vend, teksa formon shtratin e vet. Ibrahim Rugova, kryetar pa pallat dhe pa komb, luftar i desh, luftar i paqes, një burr këmbgulës dhe i vetmuar që dërgoi popullin e vet drejt një ardhme që nuk do të ishte vetëse e mirë, ku afër tij kaloi historia, shkruan Ismail Kadareja. Kur në 24 maj të vitit 1992, në të ashtu gjuetur zgjedhje, a juve të shpal presidenti Kosovës për herë të parë, pati guximin e gjeniut për faktin se nuk rrezikoi jetën, por rrezikoi diçka edhe më të rëndësishme. Atë që jeta krijon dhe lë pas, emrin dhe personalitetin. Ishte një akt donkishotesk në sytë e shumë kujt. Për mua, të jetin gjashëm me aktin e shfaqjes vetmitare të generalit de Gaulle, kur i vetëm dhe i përqeshur lëshoi në radio nga Londra mesazhin epokal të 6 qershorit 1944. Pas rres aq të rënd të gjakut dhe të lotëve tan, ja kur i shfaqet dielli i madhështisë sonë. Njësoj si de Gaulle-in, edhe Ibrahim Rugovën, disa e tallën, shumë kush e ignoroi, po thuaj se të gjithë e nënvlerësuan, kush me zë, kush nën zë, dhe të tjerë ndoqën me një lloj keqardhje, që është keqardhja e dikujt që në dëshpërim
i jep një shans asaj që duket krejt e pamundur, po nuk besoj se ndonjë në ato fillime e kuptoj vërtet atë që mbase asaj vetë nuk e shihte si një rrugë me dalje të sigurt se të afërt jo, por e ndërmori si një hap nërësirë, i shtyrë nga pamundësia për të qëndruar në vëndës. Nuk mund të merem me letërsi ku shohë se në për rrugë vdesin njerëzit e mi, shkruan Ibrahim Rugova. Një president i zgjedhur pa pallat dhe pa komb, si thotë Katareja, një njeri vetëm dhe i vetëm, i cili me zalamahis që e rrethonte, i dha popullit vetë një forcë të panjohur dhe të papërdorur në një herë, spakur në këtë pjesë të botës ku ne jetojmë, forcën këmbgulset ujit që gryen gurin, pangut, pa përplasje, pa zhurmë, duke ullur si Gandhi për ballë kohës, me një besim të verbër të kaleanca me kohën, dhe duke vënë një bast të pamundur të durimit në një mjedis social si ai shqiptarve, ku ju e dini më mirë se unë, durimi është mall i rrallë, po ku në atë kohë ishte bërë edhe sinonimi i nënshtrimit. Presidenti shpresës në mes të shtypjes çdo shpresë, kishte jetuar deri aty mes librave dhe joshjes ndaj kritikës letrare në rrethana të etërënda për Kosovën, ku pasioni i studiusit për dijen dhe për fjalën e shkruar ju bë truali ku zhvillua përgjegjësia e intelektualit zëdhënës të popullit vetë. Dhe pikërisht në atë zhvillim e sipër, refuzimin estetik për të cituar titullin e njërës për veprat e tij, shkruar në 1987, ai e ktheu në një refuzim politik, i cili herë merrte formën e predikimit në shkretir, herë merrte trajtën e profecisë në një horizont imagjinar shpresë, herë bëi thirrje ndërgjegjeje ndaj botës për drejtat e Kosovës, herë dëgjoi si thirrje urtësie në veshët e opinionit në Kosovë. Lufta jonë është paqësore, jo e dhunshme, ajo është e dinjitetshme, deklaronte Rugova, me një kokëforci çarmatose të një lideri krejtësisht të pazakonshëm për Ballkanin, e kthyer edhe një herë në fuqi baruti mes të Europës. Në një kohë kur ju e dini të gjithë shumë më mirë se sa kushdo tjetër, kur fare pak mes atyre shumë pak syve të këtyre në Kosova, ishin ata që arrinin ta lexonin dhimbjen e Kosovës. Dhe teksa kjo lagje e Europës mbytej në nren e gjaku dhe të lotëve, duke u shpartaluar nga të katër anët nga dhuna e konflikteve etnike, qasja e prisit paqësor të Kosovës gërryente me qetësinë e ujit gurin e ndërgjegjes së fuqive të mëdha. Dhe fal profilit thuajse ekstravagant të leadershipit të tij paqësor, po edhe sharmit të posaçëm të personalitetit të tij, e vërteta e popullit dënuar të Kosovës nisi pak nga pak të filloi të shquhet si një gur për të çmuar në një llum padrejtësi historike. Zëri i ulët i Ibrahim Rugovës filloi të kumbojë nga thellësia e një pusi vdekeprurës, ku po mbytej krijesa ideologjike
Jugoslavis. Dhe qasja e tij zgjuarësisht e butë, po këmbëgulësisht dinjitoze, përballë një armiku brutal, një kohë egërsisht pamëshirshme. Besimi i tij pa lëkundur tek arsyeja, edhe në mes të shkatrimit luftës, e kthyen Ibrahim Rugova në një figurë gjysmë luftarake, gjysmë profetike, herë me parzmorën e kokëfortësisë, herë me kryqin e përunjësisë, herë hero që shfaqej, herë murg që zhdukej. Në vitet 90, ndërsa Kosova për përballi me një nga kapitullet e saj më tragjik, ai themelon lidhjen demokratike të Kosovës dhe ulet në kolltukun e arsyes brenda një kinemaje urrejtje. Një president pa pallat dhe pa komb që fal vetëm personalitetit të tij dhe asgjë tjetër, pritej në shpinë e bardhë, pritej në 10 Downing Street në Londër, pritej në Quirinale në Rom, pritej në audiencë nga Papa John Pali në Vatikan, duke zgjeruar si një prua shtratin e vetë, vëmendje ndërkombëtare ndaj çështjes Kosovës, dhe duke ushqyer për kushtimin e palëkundur ndaj zgjidhjes paqësore, pa rënë kurrë pre e tundimit për të ngutur, dhe pa u kthyer kurrë në Kosovë nga këto takime krejt pa imagjinueshme, për dikë që faktikisht përfaqësonte dhimbjen e një populli, por nuk përfaqësonte asnjë lloj shteti, asnjë lloj institucioni tjetër, ndërkohë që koka e tij që e mbante lart kur fliste me ta, rrinte ulur këtu në Kosovë dhe gjuha e tij predikonte vetëm durim.